Përshëndetje, miq. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se erdhët dhe sot në paradën e lajmeve. Tani, që ta dini edhe ju, mbas edhe na keni dëgjuar sigurisht, tema puntatën që shkoi ishte tetë interesante në fakt edhe kishte të bënte me Shqipen. Nëse dikur të flisje Shqip ishte një mënyrë të thënë që kishte të bënte me qenit të drejtë për drejt, tani të flasë Shqip të thotë, po bëj sikur po flasë Shqip, por po flasë dhe ca kinesçe, e po i mbje nga Kina më mirë. Edhe këtë mund ta vendosim fjalorin e ri apo jo? Sigurisht, ore, po them unë që do kemi sukses të paparë me këtë fjalor, mos u çuditi. Ka filluar ta besojnë në fakt. Që këtë fjalorin do na kërkojnë për botim, sepse ka shpërthyer keq kuptimin gjithandej. Për shembull, po ju jap edhe një herë një shembull të ngjashëm atë së herës së shkuar. Dikur thoni mas sa njeri zgjuar është ai. Kjo vërtet ka një aftësi për ta kuptuar, për të lidhur gjërat e për të folur që të lë pa fjalë. Sot gjërat kanë ndryshuar. Sot themi, ah, sa i zgjuar është ai, disi të mashtron, ore të lë pa fjalë, po të them. Pra, i zgjuar, viz, person që mashtron mirë. Sakt, pak a shumë si që ishte edhe me termin njeri suksesshëm, kupton? Fix. Kështu ka ndryshuar pak a shumë e gjithë terminologjia shqiptare. Pa mirë, sigurisht tani nuk mund të pretendosh që mos ndodhe gjitha kjo, jeta ka ecur, është bërë avangard. Pa tjetër, sigurisht është bërë avangard, po kush guxon thot kundërtën? Për shembull, pe qënë se jemi të guximi. Dikur ata që kishen shumë guxim, që kishen shumë guxim dhe luani me fatin, quheshin guximtar, aventurier, sot quhen bigjosqinj. Më fal se un po vazhdoj të mbaj shënime ndërkohë. Patjetër, po shembujt vazhdojnë e janë të shumëllojshëm. Nëse dikur një njerëz që mbyll te pemë quhej kopshtar, sot ka marrë një tjetër emërtim. Pa hënje? Kryetar bashkie. Si po e shkruaj kryetar bashkie, njerëz që drejton bashkinë dhe mbjell pemë. Tani që drejton bashkinë është opsionale, rëndsi ka që mbjell pemët dhe ti posto në Facebook. Atëherë më fal se po e fshi këtë që bëra mësi për kryetar bashkie, njëri që poston pemët që mbjell në Facebook. Ha? Kjo se është sakt. Edhe në prit për më fal se duhet të bëj një shtesë dhe që në të shkuarën ka shitur fiq. E vendosim kështu atë. Një njeri që ka lidhje me bujësinë e Blektorin dhe kjo ndryshon në fakt çdo 4 vite. Para 4 vitesh kryetar bashkie do ishte dikush i thjesht flegjum. Hmm. Por disa terma të tjerë janë të pa kohë. Ato mbeten gjithmonë, si për shembull, kush janë njerëzit që i kanë kthyer llogjet në profesion? Gjeje këtë. Thashe the me gjind. Ah, mora anonim sa i brishtje, sa i paditurje. Dikur është e vërtet. Thashe the me gjind ishin ata që merresh me fjalë para ekselons. Po kur them që i kanë kthyer në profesion, do të thotë që edhe paguhen për të bërë logje. Kështu që shkruaj aty person që zgjidhet prej popullit me anë të votës për të marrë me logje e që paguhet për këtë, viz deputet. Më le pa fjalë. Pa fjalë fare. Sigurisht nuk e kishe menduar kështu se ti i di këto. Po sigurisht po s'e kishe menduar që në një mendje, domethënë fjalor. Nuk e di ti kur e gjete të gjithën këtë ndënje dhe të erdhi si një ndriçim kështu në mendjen tënde. Po më buro. Këto gjëra gjeniale më burojnë në një mënyrë krejt natyrshme. Krejt natyrshme. Këtu te kjo deputet duhet të shtojmë edhe diçka tjetër. Njëri që bën logje dhe harxhon lekët e shtetit për të fjetur në hotele të shtrenjta. Dhe për të udhëtuar first class, edhe shkruaj të lutem i ri me makinat të shtrenjta që i poston në rrjetet sociale. Do me thonë? Ky është tjetër term dhe ky është djali i këtij deputetit përpara. E po nuk do ishte më mirë ta përgjithsonim në fakt. Do kemi një puntat, ta premtojmë ku do flasim konkretisht dhe për ta, por politika e tillë është. Po ja për shembull, në këtë fjalorin e ri, pa. Si mund ta përkufizonim termin politik? Politika dikur ka patur këtë përcaktim. Dy pika. Politika vjen nga greqishtja polis, shtet, qytet apo bashkësi e shumëfisht. Politika është përgjigje ndaj problemeve të shoqërisë me vendimeve të detyrueshme për gjithë shoqërinë. Është marrëdhënie ndërmjet njerëzve, grupeve, shoqërive lidhur me vendime apo vendime të detyrueshme për gjithë shoqërinë ose ndërmjet shoqërive si dhe për zbatimin dhe ndryshimin e këtyre vendimeve. Kupton ti sa gjatë? E kuptoj edhe këtë e the kështu si nga këto spikeret e lajmeve. Pikërisht, sot do ishte një përgjigje ndaj problemeve të shoqërisë. Me anë të Facebook-ut, Twitter-it, Instagram-it si dhe me anë filtrash yll fare ngjyra. Kjo është politika sot. Po mirë, nëse po tregohesh sa e rrept këtu. Tregoj me but për atë punë se për politikën kanë qarkulluar edhe terma të tjerë, jo fort të hishëm në fakt. Ke të drejtë. Po për shembull, se jam shumë kurioz, më thuaj. Kryeministër, për shembull, çfarë shpjegimin do të kishte në fjalorin shqip ose shqip
i nishtë në sakë. Më pëlqen, nuk kam qënë ti me zonja dhe zotrin. Ti tashmën po futesh në ato qënë izmat e formalitetet. Unë, Kristoforidi dhe unë, kryeministër më thea, atëhe. Kryeministër. Kryeministër, po e specifikoj, kryeministër shqiptar, se kjo joni është ndryshe. Personi veshur me atlete me ngjyra, i apasionuar pas rrjeteve sociale edhe ai, në kryet e qeverisë shqiptare, por që ndërron vazhdimisht të jetë në kryet e asaj suedeze. Si të duket? Se të kam dëgjuar shpesht a thua shtë, po se kam kuptuar asë njëherë. Po duhet jeshi kujdeshëm, se unë e kam thënë edhe në paradën e lajmeve, që unë shoj. A i ka një peng të pa thënë, më kupton? A i ka ndër të qeveris një vënd tjetër që tjetë në lartësin e ti. Por gjithë të si më pëlqen fakti që fjallori në shtohet dhe pasurohet, duhet vendosim dhe në një shembul me shprej frazologjike. Ne, si ja për shumë, si unë të acilësojmë, si pas te, i njeri që ndjek regullat, respekton ligjin dhe bën mirë. Inexistent. Më pëlqen dhe kjo, por ditët e sot me ky njerin fjalorin ton quhet qartë, shkurt dhe sakt, bllalla. Mos. Se kemi kohë moderne, kupton? Sigurisht, sigurisht. Gjithsesi un them që kemi edhe ca fjalë të tjera, me të cilat do merremi puntatën e ardhshme, si thua. Jam totalisht dakord, më pëlqen. Tani gjithë këtë tiritelon që bëm ne këtu, e pasyrove në Facebook, të lutem shumë? Po si guxon të ma bësh të pyetje? Patjetër, sepse ti nuk je psikopat apo jo? Ja, edhe për t'ja u kujtuar edhe dëgjuesve tan, psikopat, njeri që ulet në kafe dhe thjesht porosit direkt kafen pa kërkuar kodin e Wi-Fi-t më parë. Qartë? Shumë qartë. Atëherë miru dëgjofshim, miq të dashur. Miru dëgjofshim. Miru dëgjofshim.